dje, se ndoshta do mpesh zebra atë. Ky u dolën këta presidenti kështë. Do të këtë rekorda në Barcelona ai. Escobar, sot sot. Kështë të ambasadori a dolën, po kështë presidenti, presidenti hyn ka humor barceletik, anekdotik. Duket edhe doli dhe ai aty dolën kur dolën nga takimi një qeshje e madhe, një gëzim i madh dhe të gjithë i takon ai këta. Edhe i kanë kaj duan. Këto fotografi këta i tregojnë për kohë me radhë, derisa të vijë Escobari tjetër. Po erdhi një Escobar mirënjohshëm. Kur nuk vjen Escobar nga ande që i takon këtu, që vjen në përzyra, nisen këta me para të madhe në për xhepa. Gjoja jo kanë rusët, këta jo kanë marrë këtyre të shkretve, biznesmenëve të shkret. Rusit se budallazhë, rusit i ja para. Kisha mision unë Monika Kremallit, i ka dhënë 5000 euro Monika sër. Mund t'i japë rusi, kaq budalla mund t'jetë Putinit t'i japë para Monikës, apo Lulit, i jepen para Lulit, përse duhet t'i japë? Se nuk është shmendur Putinin atë masje të mbri këtu, në këtë pikë, kupton? Edhe dalin këta, marrin parat këtu të këtyre, edhe vjen bëjnë foto në Amerikë. I bëjnë fotografit, mbushin gjepat në fotografi, vjen e i tregojnë ne këtu. I nxjerrin, i shikon popullin shqiptar. Ja tha. Po nuk e di pse ka këtë do. Unë nuk e di pse vetëm Saliu ka mbetur fotografi i shkreti. Hiç fare, asnjëri se takon. Asnjëri është si ajo. Koloneli s'ka kush i shkruaj të Gabriel Marquez. Vinte koloneli shkret në post, priste një letër. Asnjëri se vi letra. Koloneli thosh ata nga larg, s'ka për ty. S'kishte, priste, vetëm Saliu shkret pret tani. Pret edhe ai letër. Edhe